Të nderuar shikues, në një lidhje të drejtë për drejtë përmes Skype kemi Faruk Ajetin, bashkëpunëtor shkencor në Institutin Austriak për Marrëdhënie Ndërkombëtare në Vjenë, i cili sapo ka publikuar edhe një shkrim për politikën e BE-s në raport me Evropën Juglindore, të cilin e ka titulluar si punim Amaneti i Ministrit Austriak për Ballkanin. Përshëndetje Faruk, faleminderit që je në këtë lidhje të drejtë për drejtë me emisionin Imazh. Përshëndetje fituar dhe faleminderit për ftesën. Ju sot e keni ditë pushimi apo ditë pune atje? Ne kemi ditë pune. Ende jam në punë, siç mund ta vërejnë edhe nga pamjet mbrapa. Kështu që është nuk është në Kosovë ditë feste, po është ditë pune. Ne kemi ditë feste, po besoj kur të integrohemi në BE do të nisim edhe ne të punojmë. Faruk, më bëri shumë përshtypje titulli i punimit, Amaneti i Ministrit Austriak për Ballkanin. Edhe flisni për diplomatin e lartë të ndjer austriak Albert Rohan, ku thoni që ai gjithmonë është angazhuar për një politikë më të fortë transatlantike të Ballkanit. Pse vëni theksin këtu, Faruk? Atëherë, para punës, artikulli që është botuar sot në Dipresse është dedikuar ditës së lindjes ish ambasadorit Albert Rohan, i cili ka lindur më 9 maj, pa për ditën e Evropës, dhe është, ta them drejt, nuk kam bërë asgjë të jashtëzakonshme, përpos që kam paraqitur angazhimin e tij diplomatik diku në 40 vjeçare për thellimin e raporteve transatlantike. Ndërsa nëse i referohemi angazhimit specifik të ambasadorit Rohan në raport me çështjen e Kosovës, atëherë më lejoni t'ju them edhe për teleshikuesit tuaj se që nga viti 1990 kur ambasadori Rohan ka marrë përsipër drejtimin e departamentit për Evropën Juglindore në Ministrinë e Punëve të Jashtme të Austrisë, që nga ai ka qenë truri apo kuka mençur jo vetëm e Austrisë, por edhe politikës evropiane në raport me Kosovën. Ai domosdoshmërisht ka qenë referencë jo vetëm për pjesën më të madhe të shteteve evropiane për Ballkanin dhe për Kosovën në një specifike, por ka qenë referencë edhe për politikën amerikane. Siç e dini, unë temën e doktoratës e kam shkruar mbi politikën jashtme austriake në Kosovë dhe kam gjetur një numër të madh të dokumentacioneve ku vazhdimisht pala amerikane në raport me zhvillimet ballkanike vazhdimisht i është referuar gjykimit dhe analizës së ambasadorit Rohan. Po, dhe e pash në punim, Faruk, në kuptimin që flisni sidomos për vitin 1995 deri te viti 2001, kur ai është sekretari i përgjithshëm i Ministrisë Punëve të Jashtme në Austri, edhe thua që e ka si specialitet Ballkanin. Domethënë, e ka pas të një rëndësie të veçantë këtë pjesë, e cila, thënë të drejtën, kohëve të fundit është top lajm, sidomos raportet Kosovë-Serbi, të cilat ndërmjetësohen nga Bashkimi Evropian. Atë padyshim politika austriake në Ballkan themi është e njohur me shekuj dhe ambasadori Rohan rajonin përgjithsisht Evropës Juglindore e ka pas një lloj specialitet të tij në kuptimin që nuk njeh ndonjë personalitet as austriak as evropian i cili që nga vitin 90 është marrë më intensivisht me Ballkanin sesa ambasadori Rohan. Gjatë luftës së Kosovës, besoj që ja vlen të cekë që është diplomati i parë evropian e ritheksoj edhe një herë, i cili në vitin 98 është përkatësisht që ka realizuar kontaktet e para me UÇK-n, edhe me vonë në vitin 2005 kur realisht ka dalë në pension, ai me vonë është ftuar nga ish sekretari i përgjithshëm i Kombeve të Bashkuara, zoti Kofi Annan, që së bashku me ish-presidentin finlandez Martti Ahtisaari të marrin përsipër negociatat për statusin final të Kosovës ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Dhe kjo flet shumë për ekspertizën e tij, për qasjen e tij gjithëpërfshirëse që ka pas në raport me Ballkanin Perëndimor. Por nëse më lejoni t'ju them, po është një Yles, kur është larguar nga skena në media, thoni që kanë thënë që doli nga skena, po largohet nga skena ministri i Austrisë për Ballkanin. Për shkak të rolit që e përmendi deri më tani që ka pasur në këtë pjesë. Nuk dua të ndërpres për punimin, Faruk, ju mund vazhdoni ta diskutojmë bashkë, por po më intereson tani duke ngrenë një paralele me këtë, sepse e pash që keni thënë që
BE-a nuk po vepron mjaftueshëm ose me vendosmëri për Evropën juglindore kundër ndikimit të Moskës dhe Pekinit, e lidhni edhe me këtë diplomacinë non-paper, pra përfshirjen e një shteti të tretë, e cila bëri bujë edhe në mediat në Kosovë dhe po thoni që e ka hupur këtë rol. Në anën tjetër është koincidencë që sot ministrat e punëve të jashtme janë mbledhur për diskutuar pikërisht për këtë pjesë, për Ballkanin perëndimor. Po, është e vërtetë, atëherë mund t'ju them se që nga vitin 2008 në 2009 ka një zhvendosje jo vetëm të politikës evropiane nga Ballkani, por dhe asaj transatlantike, pra kemi një zhvendosje gjeopolitike nga Evropa në drejtim të Azisë dhe si rezultat i kësaj kemi një dobësim të Bashkimit Evropian dhe të prezencës amerikane në rajon. Dhe si rezultati mungesës themi transatlantike në Ballkan, ne kemi në njërin anë një fuqizim të shteteve jo perëndimore, pra të Rusisë dhe sidomos të Kinës, dhe në anën tjetër para pak javësh jemi dëshmitar të publikimit të një numri të 2 realisht non-papers përkatësisht përmbajtja të cilave nuk është në frymën evropiane. Dhe ambasadori Iran gjithmonë e ka përçuar një politikë që problemet në Ballkan dhe problemi i Kosovës nuk është vetëm problem evropian, por është çështje transatlantike. Mos të harrojmë në fillim të viteve 90-ta, përkatësisht para 30 vite realisht, kur Slovenia dhe Kroacia kanë shpallur pavarësinë e tyre, ose dëshiron të shpallin pavarësinë e tyre, kishin një numër të madh të shteteve evropiane të cilat themi hezitonin për hapat e tyre për pavarësi. Dhe në anën tjetër, mos të harrojmë atë citatën e famshëm të ish ministrit të jashtëm të Luksemburgut, i cili thotë ky është momenti evropian dhe jo amerikan, ose thënia e ish ministrit të jashtëm të Italisë Gianni De Michelis, i cili thotë ne i kemi konsultuar, ne i kemi informuar amerikanët, por nuk i kemi konsultuar. Dhe kjo flet më së miri që zgjerimi i Bashkimit Evropian me vendet e Ballkanit perëndimor domosdoshmërisht duhet të jetë një çështje e karakterit transatlantik, sepse siç e dimë fatkeqësisht Evropa jo vetëm në raport me Ballkanin perëndimor, por edhe me një numër të madh të çështjeve të karakterit ndërkombëtar nuk është ende në gjendje të fletmenizë. Faruk, kemi kogja procese, të këto proceset integruese, se edhe me mysafirën më herët tash që i kemi diskutuar për para me shumë lehtësi, kjo ndoshta ndonjëherë edhe të mos njohjes proceseve që nuk janë as lehta proceset integruese, ne jemi ende pa liberalizim të vizave, ne jemi ende pa njohje të 5 shteteve anëtare të BE-s, Karshi, Kosovës. Në këtë pikë, Faruk, si e sheh rolin e shteteve anëtare si shtete sovrane në raport me Kosovën, jo si politike jashtme e BE-s, e cila u dakorduam që ka avancuar, i ka ngecjet ato batisat e zbatisat, po si shtete anëtare, si e sheh këtë rol Karshi Kosovës. Pas ne, kur flasim për liberalizim, flasim për Francën dhe Holandën, që është shumë interesant kur e diskutojmë që ne nuk i kemi vizat për shkak përgjigjes që e kemi nga këto dy shtete. Atëherë, çështja e Bashkimit Evropian apo shteteve anëtare në raport me Kosovën është çështje kruciale dhe fatkeqësisht tek institucionet karakterit sui generis, që janë përkatësisht të karakterit supranacional, siç është Parlamenti Evropian. Parlamenti Evropian e ka njohur pavarësinë e Kosovës dhe vazhdimisht ka bërë thirrje shteteve të tjera anëtare që ta marrin këtë hap. Mirë, po në anën tjetër, ende dimë që politika jashtme është ende e karakterit ndërshtetëror, që do të thotë që shtetet nacionale janë ato të cilat vendosin për politikën e jashtme të Bashkimit Evropian. Raporti i Kosovës me BE-n është një raport i një lidhje jo të zakonshme, ose një raporti, do ta quaj kështu kushtimisht paramartësor, kur të dy palët kanë shprehur gatishmëri për të qenë bashkë, por deri në bashkimin e tyre janë paraqitur një sër pengesash dhe barrierash. Në njërin anë, ne kemi Bashkimin Evropian i cili nga viti 2000 me samitin e Feiras dhe që është kurorzuar pastaj me samitin e Selanikut në vitin 2013, të cilat kanë proklamuar se jo vetëm Kosova, por gjitha vendet e Bashkimit Ballkanit Perëndimor kanë një armë evropiane, dhe në anën tjetër ne kemi Kosovën ku përpos qytetarëve të saj edhe politika ose partitë politike të spektrit kosovar themi gëzojnë një mbështetje të fuqishme për antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian. Dhe gjithë kjo në fund është pastaj është kurorzuar me të themi me atë kontratën apo marrëveshjen e parë ndërmjet Kosovës dhe Bashkimit Evropian, që është marrëveshja stabilizim asociimit.
që është nështruar rreth në tetor të vitit 2015. Pra, kjo marrëveshje kontraktuese, do ta quaja paramartësore, sigurisht është mjaft komplikuar si rezultat i mungesës së njohjes apo unitetit të 5 vendet të Bashkimit Evropian. Dhe tani, në fillim të vitit 2020, kur edhe është publikuar metodologjia e re e Bashkimit Evropian, realisht unë e shoh si lloj vështirësimi të antarësimit të shteteve të Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian. Gjykimi im jo vetëm që do të ishte jo vetëm më mirë për Ballkanin Perëndimor, por edhe për vetë BE-n do të ishte antarësimi jo një nga një shteteve të Ballkanit Perëndimor, por antarësimi në grup. Antarësimi në grup ka qenë një valë e tillë, sidomos sepse diskutuam edhe mysafirin, ishte diku vala e 5 ose kur ka pasur një grup më të madh shteteve që është antarësuar në BE. Kur flasim për kriteret, Faruk, më intereson edhe ajo se çfarë kritere përdor sot Bashkimi Evropian sa i përket vendeve të Ballkanit Perëndimor. Ne gjithmonë diskutojmë për kriteret politike, juridike, aki komunitar që janë kriteret e Kopenhagës në Bashkimin Evropian, por se që kemi parë në disa vajtë zgjerimit që ndonjëherë na janë dukur neve, ose nuk i kemi lexuar mirë si më të zbutura. Mendoni që ka ashpërsim të kritereve për këtë pjesë të rajonit? Definitivisht. Ka një ashpërsim të kritereve në pothuajse në të gjitha fushat. Me lirën të them që me publikimin e metodologjisë së re, pra kjo metodologji është më rëndësi të cekët që është realizuar si rezultati i presionit francez dhe me këtë metodologji të re, disa kompetenca të cilat i ka pasur Komisioni Evropian tani janë rikthyer tek shtetet anëtare. Dhe kjo është bërë vetëm për të plotësuar themi ato dëshirat ose kërkesat franceze që të kenë një dorë në procesin e zgjerimit. Mos të harrojmë se Kosova e ka një rrugë të gjatë për të bërë pjesë e BE-s, nga që Kosova ende nuk i ka hap asnjë nga 31 kapitujt e akij komunitar, të cilat parashikohen me antarësim, dhe siç e theka merret me metodologjinë e re të zgjerimit, për shumë kënd ky proces është më i komplikuar dhe mund të zhatet edhe më shumë, nga që shtetet anëtare tani kanë një bazë ligjore për të vënë dorën e tyre në proces themi të skenimit apo të rishikimit të procesit. Me metodologjinë e re është futur pashtu një element i rëndësishëm që deri më tani nuk ka qenë i paraparë në gjitha valët e zgjerimit. Është metodologjia ose procesi ose kriteri i vendosjes në qoftë se një shtet ka shënuar regres në ato pika të cilat janë vlerësuar pozitivisht, atëherë mund të stopohen, por edhe mund të bllokohen procesi i negociatave. Për çdo ditë më vështirë bie kjo, Faruk. Kam edhe një pyetje të fundit sepse kam mysafirin tjetër në studio për të na folur për aktivitetet që ka bërë zyra e BE-s në Kosovë dhe do të ketë gjatë javës. Kam pyetjen e fundit. Cila është gjuha diplomatike që duhet ta përdor Kosova karshi Bashkimit Evropian, duke e ditur që Bashkimi Evropian është ndërmjetësues edhe në raportet ose në normalizimin e marrëdhënieve Kosovë-Serbi, duke aluduar në njohjen reciproke në mes të dy shteteve? Atëherë, jo vetëm gjuha diplomatike, por qëndrimi i qartë i Republikës së Kosovës ka qenë, është dhe do duhet të mbetet që antarësimi i Kosovës në Bashkimin Evropian nuk ka alternativë. Është e vërtetë që një numër i madh i shteteve, themi jo vetëm nga Ballkani Perëndimor, por edhe nga Evropa lindore dhe qendrore, proceset të antarësimit në Bashkimin Evropian paraprakisht ka parapri antarësimin në NATO. Dhe antarësimin në NATO themi është paraparë si një dritë e gjelbër i funksionimit më të mirë në shumë fusha. Dhe në këtë drejtim, Kosova dhe Luksemburgu janë dy vendet ose dy shtetet e vetme në të cilat themi dita e Evropës është ditë feste. Ne nuk kemi nevojë nga zyrtarë të ndryshëm evropian të na rikujtojnë që ne jemi vend evropian dhe kemi të ardhur evropiane, sepse me prezencën tonë në kontinentin evropian, në kuptimin fizik, por edhe me kulturën dhe frymën që kemi dëshmuar në histori edhe që jemi pjesë e kësaj, besoj që kjo është fakti i qëndrueshëm. Çfarë ne duhet të bëjmë është duhet të kryejmë detyrat tona të shtëpisë, të cilat më së miri janë të cekura dhe të listuara në raportin e progresit. Dhe shpresoj që vitet të ardhshme raportet e progresit për Kosovën mos jenë raportet të regresit, por raportet e progresit në të cilat ne duhet të jemi të lumtur.
Faleminderit Faruk, thash Faruk sepse kemi qenë kolegë fakulteti dikur, kështu që nuk tu drejtova me zotëria Ajeti, unë të uroj shëndet dhe suksese punën tuaj shumë të mirë që po e bën atje. Faleminderit shumë, shpresoj të kemi edhe për tema të tjera. Faleminderit fituar dhe është gjithmonë kënaqësi të jemi ju. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, ne do të rikthehemi temës që kemi nisur sot në imazhin e ditës, por fillimisht para se ta paralajmërojmë mysafirin, besoj që kemi një deklaratë për të shënuar ditën e Evropës. Zyra e BE-s në Kosovë ka organizuar një sër aktivitetesh. Fillimisht po e paralajmëroj mysafirin, e kam këtu Vedat Shehun, menaxheri i ngjarjeve në shtëpinë e Evropës në Kosovë. Mirë se erdhe Vedat, faleminderit që je në studion ton. Por para se të nisim bisedën, ne kemi një deklaratë të ambasadorit evropian në Kosovë, Tomas Sonjuk, i cili e ka bërë në ditën e Evropës. Dhe ka disa thekse të veçanta, sidomos për ne kosovarët, që dëshirojmë të dëgjojmë më shumë nga Evropa. E ndjekim bashkë. Të nderuar miq, dragi prijatelji, dear friends, this is my first opportunity to congratulate the people of Kosovo as we celebrate together the Europe Day. The 9th of May reminds us about the unity and shared destiny of our Union and our partners in the Western Balkans. This day belongs to all of us. This day belongs to Kosovars as much as it belongs to the EU citizens. It represents the celebration of common values, as we jointly believing in. Kosovo has a future in the European Union. It has no alternative to the European path. The EU will not be complete without all the countries of the Western Balkans. I firmly believe that regardless of any challenges imposed by the pandemic, regardless of any possible temporary difference of opinion, EU solidarity will never diminish. The EU will continue to be the closest partner to Kosovo. We will continue to help and support you, including on economic recovery, bolstering your institutions, strengthening your young and vibrant democracy, enhancing job opportunities for your youth. The EU has provided financial resources to fight the social and economic effects of the current crisis, with humanitarian assistance, grants and loans. And we will be doing even more. We are all in it together, and we must fight it together. So let us stand together today to mark the Europe Day and to celebrate the shared values between Kosovo and the European Union. Happy Europe's Day. Gëzuar ditën e Evropës, kështu ishte edhe përfundimi i deklaratës së ambasadorit evropian në Kosovë, ndër të tjera na bëri me dije që roli i BE-s nuk do të paksohet pavarësisht opinioneve. Por me Vedatin do të flasim për diçka tjetër, për këtë javën që do të ketë shumë aktivitete të organizuara nga zyra e BE-s ka nisur. Disa nga ato i ka përcjellur edhe Radio Televizioni i Kosovës dhe e di nga regjia që do t'i kemi në dalje pamjet që i kemi nga atje. Fillimisht si ishte si javë, si organizim, Vedat? Po, ka qenë kogja e ngarkuar, pasi që tradicionalisht zyra BE-s javën e Evropës e feston me aktivitete fizike, por tash e 2 vite për shkak të pandemisë nuk mund të organizohen qatë shumë aktivitete fizike, kështu që gjithçka duhet të shkojë në mënyrë digjitale online. Kështu që ka qenë pak sfiduese, por jo më pak e kënaqshme me punu. Po, dhe më bëri përshtypje, një nga aktivitetet, një po e shohim këtu, janë ngjyrosur shkallët, këto janë te lagjës Arbëria. Arbëria, Dragodani, siç e njohin qytetarët, pra këto ka pasur ngjyrosje të shkallëve, por ajo që më bëri përshtypje ishte pyetje për ambasadorin evropian, edhe është mbajtur sot, diku në ora 16? Po, sot në orën 16 është publikuar një video ku fëmijët vegjël kanë bërë pyetje ambasadorit, do thotë fëmijët të ndryshëm të komuniteteve të ndryshme, i kanë bërë pyetje ambasadorit në cilët është përgjigj ai. Unë doja shumë që ta përcjellja, apo isha duke u bërë gati për emisionin dhe po më intereson se çfarë mund t'i bëj pyetje një fëmijë Kosovës, një ambasadori evropian. Po, pyetjet kanë qenë Jo, pyetjet kanë qenë të ndryshme, do thotë edhe personale, edhe se çka është BE-ja, pse flamuri i BE-s i ka 12 yje, po edhe cilin ekip e futbolli e përcjell.
Këto kanë qenë pyetje që një fëmijë mund t'i bëj. Po nuk foli kërkush për liberalizim viza, po më bën përshtypje, sepse dhe Jo. fëmijët janë të ngarkuar me këtë pjesën. Tha që çka është BE-ja, keni pasur edhe një quiz në kuadër të aktiviteteve se sa dini për Bashkimin Evropian. Kishte një uri për Bashkimin Evropian, është interesant që kogja dim si qytetar. Ky quiz do të realizohet sonte në bashkëpunim me Gjirafa Video. Do të interesuarit mund të shkojnë në Gjirafa Video, të regjistrohen dhe të testojnë njohuritë e tyre rreth BE-s. Në njëjtën kohë fituesit do të fitojnë shpërblimet ndryshme që dhurohen bashkëpunim me Gjirafën. Kjo qenë ka kogja lajmë, se pas ka edhe shpërblim. Pra në Gjirafa Video në ora? Në orën 7. Në orën 7 pas dite. Regjistrimi veç se ka fillu, kur do që është i interesu mundet me... Dhe ju e shpalli fitusin sonte? Po, shpallet me njëherë. Me njëherë, ai që di më shumë për BE-n. Pyetjet janë vështirave data, apo s'mund na... Janë zakonshme për Zakonshme. Janë zakonshme për Bashkimin Evropian. Në 12 maj do të ketë ekspozit. Po, në bashkëpunim me Da Vinci Course, është një shkollë e artit në Prishtinë, dhe të njëjtën kohë me shoqatën autizmi, dhe disa fëmijë që janë të pavarur në art, kemi organizuar një ekspozitë e cila veç është vendosur në shtëpinë e Evropës, por për arsye se nuk mundet me u vizitu në mënyrë fizike, janë të limituar numri i vizitorëve. Me 12 maj do ta publikojmë në mënyrë virtuale. Do të thotë që çdo kush që dëshiron ta shohë ekspozitën e të vegjëlve mund ta vizitojnë përmes një webfaqe virtuale. Ka aktivitete të tjera, apo 12 maj përfundon me aktivitete? Jo, me 14 maj do të bëhen edhe shpallja e fituesve të garës fotografisë, e cila ka fillu tash prej 26 prillit. Çfarë teme ka qenë vetë? Tema ka qenë mbështetja e BE-s në Kosovë. Do të thotë të gjithë ata që entuziastë të fotografisë, por edhe profesionistë kanë mujtë me dërgu fotografi që tregojnë mbështetjen e Bashkimit Evropian në Kosovë, do thotë përmes projekteve të ndryshme që ku Bashkimi Evropian ka investuar, kanë dërgu fotografi dhe ata do të shpallen me 14 maj në faqet tona në rrjetet sociale. Interesant është edhe Europiani vitit, në kuptimin që zgjidhet në Kosovë një personazh, sa radhë ka ndodhur që është zgjedhur një shoqate matematicianëve, kjo për shkak suksesit, dhe përzgjedhja e personazhit është shumë interesant. Janë profesionist në fushën e atij viti. Po. Si shkoi këtë vit? Po këtë vit kanë qenë 5 nominuar, cilët janë Ja këtu të nominuarit. Po, janë përzgjedh përmes, do thotë, publiku ka mujtë me përzgjedh përmes reagimeve në faqen e Bashkimit Evropian në Facebook, dhe rastësisht ka ndodhur që shoqata e matematicianëve ka fitu titullin. Do thotë, po cili do që të fitonte edhe kanë bërë punën më së miri mundshëm, sepse i pash konkurrentët. Qëllimi i garës ka qenë që me shpërbly ata që mundohen me i shtyt vlerat e Bashkimit Evropian në Kosovë dhe që i promovojnë ata në mënyrë pak më theksuar. Pra, një javë mbushur me plot aktiviteteve datë, nuk besoj që haruam diçka, nëse kemi haruar, ke diçka për të bërë publike, ose për të bërë thirrje për ndonjë aktivitet juaj, mund ta shfrytëzos kamerën e imazhit. Po, i thras gjithë ata që janë të interesuar të shohin aktivitetet që edhe kanë ndodhur edhe dje, do thotë ka qenë edhe një koncert i madh që është organizuar në bashkëpunim me Florent Boshnjakun. Gjithë ata që nuk e kanë pa, munden me pa në Facebookun e Shtëpisë e Evropës dhe të Bashkimit Evropian. Sot e kishit pushim ju vetë apo gjithmonë? Jo. Sepse gjithë i pyeta. Jo. Si duket, këta që kanë ardhur studio kanë punuar të gjithë. Sigurisht, po. Vedat, faleminderit që ishe në studion e emisionit tonë. Faleminderit edhe juve. Faleminderit. Të nderuar shikues, po e përfundojmë edhe këtë edicion të emisionit Imazh. Imazh vjen nesër, duke filluar nga ora 17, me ju do të jetë Blerta Foniçi Kabashi, duke filluar prej orës 17 me lajmet dhe pastaj me magazinën, me mysafirët që do t'i zgjedhëm varësisht prej temës që do ta trajtojmë nesër. Ju qëndroni ende me RTK.